është mesnat. Bishinat e trenit. Një automjet Audi A7 ngjyrë zezë. Po përpiqet të çajë sa të mund të tërësirën. Në një rrugë e cila jo vetëm është e amortizuar, por dhe e pandriçuar, që nuk të jep shumë mundësi të shikosh më gjatë përpara. Në këtë orë, në këtë zonë të Salmonës, një lokalitet i vogël pranë Shijakut, lëvizjet janë thuajse të ralla. Toni Dervishi, në drejtimin e automjetit dhe miku i tij Ergis Shahini, sa po kthehej nga një darkë e konsumuar në Tiranë, në një nga restorantet e kryeqytetit. Dhe deri në këtë moment, asgjë nuk duket se do t'u aprish shijen e një mbrëmje të kaluar këndshëm në shoqërinë edhe të miqve të tjerë. Por ndërsa sapo kanë kaluar shinat e trenit dhe mjeti me të cilin udhëtojnë ka ulur shpejtësin për shkak se rruga në këtë zonë të fshatit është jo e mirë, udhëtimi të tyre duket se këtu i ka ardhur fundi. Edhe pse janë akoma larg pikës së tyre të mbritjes. I pari që deli lemeritur është drejtuesi makinës Toni Dervishi, i cili ka marrë disa plumba në trup. Pikrisht nga krau i shoferit, aty nga ku shkreh një breshëri e gjatë automatiku. I dyti pasti që rend t'i vinë ndi miku të plagosur dukshëm rënd, është pasagjeri në vendin e partë makinës, Ergis Shahini, që me gjithë thirrjet e tij për ndihmë, askush nga automjetet e pakta që lëviznin në këtë orë në këtë aks rrugor, nuk pranon të ndaloj. Por fati i Toni Dervishit duket se ishte i parashkruar në ato plumba, që më pas do të rezultonin fatal për të. Ai u mbi jetën vetëm pak momente pasi një unë ambulancë shoqëroi në spitalin më të afërt rajonal. Ndërsa zbardhja e ditës solli edhe reagimin e parë paraprak të policisë së Durrësit mbi ngjarjen. Një atentat që në fakt, në pamjet të parë, për vetë mënyrën e egër dhe tinzare, por edhe pritën se si u organizuan dhe u qëllua makina e drejtuar nga viktima, të linte pak më dyshje, se vrasja kishte motive shumë të forta, se sa një krim ordiner, për shkaqe shpesh banale që ndodhin në Shqipëri. Më datë 27 shtator 2023 në Katun Sukth tek shinat e trenit është qëlluar me armë zjarri nga persona ende të pa identifikuar shtetasi Fathjon Dervishi, 38 vjeç, ku ky shtetas u transportua në spital për ndihmë mjekësore, por si pasojë e plagëve të marra nuk mundi të shpëtojë dhe përpasoi ndroi jetë në spital. Por kush ishte Toni Dervishi? Që emrin e vërtetë e kishte Fathjon Dervishi, por që njëkohësisht mbante edhe generalitetet Toni Margen. Çfarë përfaqësonte ky personazh për shënjestruesit e tij? Dhe ai ishte ai aq i pasur në kartelën e tij, sikurse u tha në raportimin e parë mediatik të lajmit për ekzekutimin e tij. Por përpara se të shkojmë te vetë personazhi i Fathjon Dervishit apo Toni Margen, viktima me shumë emra. Një precedent gati zakonshëm tani më për kontingjentët e krimit në Shqipëri që pas ndrimit të generaliteteve fshehin të shkuarën e tyre të errët. Është me interes të ndjekim itinerarin e tij të fundit në këtë jetë, atë që ndoshta ka ndjekur edhe vetë qicit e tij, të cilët duket se kanë pasur informacione gati të përpikta mbi lëvizjet e presë së tyre, ashtu si edhe mëngjesin, në ndryrimin e datave 26 dhe 27 shtator, kur ata e pritën me durim viktimën e tyre në një rrugë, ku ai do ta kishte të pamundur të shpëtonte plumbave. Shërbimet e policisë në drejtimin e prokurorit kanë kryer të gjitha veprimet hetimore dhe procedurale për rastin. Konkretisht, deri më tani, ambientet e policisë janë shoqëruar për t'u pyetur mbi rrethanat e kësaj ngjarjeje. 7 shtetas, mes tyre edhe shtetasi Ergis Shahini, pasagjer në automjetin që drejtonte 37 vjeçari. Por çfarë tha për oficerët e policisë gjyqësore Ergis Shahini? Njeriu që përveç tmerrit të plumbave që përjetoi, që këtë herë i fishkëllyen fare pranë, ishte edhe personi vetëm që mund të hidhte disi dritë për hetuesit në këtë ngjarje të veshur nga errësira, e cila ishte përditshmëria e tyre para se të binin prej plumbave, dhe kush ishin miqt me të cilët ndalin darkën e fundit në Tiranë para se të ktheheshin në Shijak në banesat e tyre. Pavarësisht tronditjes së fortë që pësoi për humbjen tragjike të Toni Dervishit, Ergis Shahini tregoi për hetuesit se ai ishte bashkuar me mikun e tij tashmë të ndjer, vetëm pak orë para se të binin prej atentatit. Në momentin e atentatit kam qenë në makinë me viktimën Toni Dervishi Margen. Ne u takuam rreth orës 20:30 në një lokal në Maminas dhe u nisëm në drejtim të Tiranës për të darkuar, ku lëvizëm me një makinë Audi A7. Pra si shikohet nga kjo pjesë e parë dëshmisë dhënë nga miku i tij Ergis Shahini, Fathjon Dervishi, lëvizte me një automjet jo të vetin, çka tregon ndoshta për një kujdes të shtuar nga ana e këtij fundit për sa i përket sigurisë fizike. Ndërkohë që nuk duket e paqëllimshme fakti që ai ka zgjedhur të jetë i shoqëruar në lëvizjet e tij, qoftë edhe në orët e vona të natës. Me mendimin se armiqtë e tij do e mbanin dorën nëse do kishin informacion se ai lëvizte me persona që nuk kishin objektiv të shënjestrës së tyre. Por duke u kthyer mbrëmjes së fundit para konsumimit të krimit, Ergis Shahini
dhe apëretuesit informacione interesante për dinamikën e levizjes dhe njerëzit që ai dhe Pathion Dervishi takuan atë mbrëmje në Tiranë. Si që shpjegova, pasi u takova me Tonin në lokalin në Maminas, ne unisëm drejt Tiranës. Kemi ardhur nga autostrada, tek Zogu i Zi dhe më pas kemi udhëtuar për në qendër. Më tej kemi shkuar në një lokal tek Liçeni, emri të cilit nuk më kujtohet. Pasi janë ulur në restorant, Ergis Shaini kujton se në të njëjtën tavolinë me të dhe Tonin, pa kaluar disa minuta, janë bashkuar edhe katër persona të tjerë, të cilët ai rezulton se i njeh. Takimi midis tyre, që me sa duket nuk ka qenë rastësishëm. Sipas tij, Darka ishte organizuar nga një mik i tyre i përbashkët me profesion këngëtar, i cili atë natë kishte ditëlindjen. Atë natë tek lokali kanë ardhur edhe katër persona të tjerë që janë shokët tanë. Ata janë Thoma Mehmetllanaj nga Vlora, njëri ishte Endri Egra, që e therrasin Dulla, me profesion këngëtar, si dhe dy persona të tjerë të cilët i njoh si fytyrë pasi i kam takuar me Dullën. Ne kemi shkuar për Dark pasi Thomasi na ka thënë në telefon se Dulla ka ditëlindjen dhe na ka ftuar. Ajo që di është se Thomasi ka ardhur me makinën e vet, një Mercedes-Benz GT ngjyrë të zezë. Pasi kemi ngrënë Dark, ku kemi bërë biseda të zakonshme rreth orës 22, jemi përshëndetur dhe unë së bashku me Toni Dervishin jemi nisur për në shtëpi në Katun Sukth, ndërsa personat e tjerë u larguan për në drejtimet e tyre. Sipas Ergis Shahinit, ai dhe Toni në drejtimin e makinës në këtim ndoqën të njëjtin itinerar sikurse edhe në mbrëmje. U gjatë rrugës kanë bërë një tjetër ndalesë të shkurtër, por pa specifikuar nëse në këtë ndalesë takuan të tjerë persona. Kur u kthyem, ne ndoqëm të njëjtën rrugë sikundër dhe erdhëm. Ne fillimisht kaluam në qendër të Tiranës, më tej në autostradë dhe më pas në daljen e Maminasit, ku ndaluam sërish në një lokal në zonë. Në këtë lokal ne qëndruam 5 minuta sa pim një kafe. Më pas u nisëm me makinën e Tonit për në shtëpi në Katun Sukth. Por interesant në rrëfimin e Ergis Shahinit është fakti që ai tregon për grupin e tuaj se pasi u larguan nga Maminasi në drejtim të fshatit Katun Sukth, ata nuk morën rrugën e autostradës, por ndoqën një rrugë mes fshatrave të Shiakut, ndërsa rezulton se informacioni organizatorëve të pritës të ketë qenë i saktë deri në përpikmëri. Si për itinerarin që po ndjek makina e drejtuar nga Toni Dervishi, kohën e kthimit, por edhe për devijime të ndryshme që ai mund të kryente gjatë rrugës. Nga Maminasi nuk kemi futur në autostradë, por kemi bërë rrugën e vjetër dytësore duke kaluar në fshatin Kojas, Ferm Sukth dhe nga rruga e Salmonës më pas kemi marrë atë për në Katun Sukth. Duke ecur në rrugë pa arritur tek shinat e linjës sekurudore, në lagjen Barametaj. Toni uli shpejtësinë e makinës pasi rruga ishte me gropa, por sapo uli shpejtësinë unë dëgjova një breshëri armë zjarri të tipit automatik, e cila vinte nga krau i shoferit dhe goditi makinën ku ishim ne. Në këtë moment, Ergis Shahini, i tmerruar nga ajo që pa, dhe vetëm gjë që thotë se ka menduar, është të shpëtoi veten. Ndërkohë që makina pasi ishte goditur nga plumbat, po kryente lëvizje pa kontrolluara, për shkak se Toni ishte i plagosur rënd dhe i pavetëdijshëm në timon. Unë pash Tonin që u plagos dhe lëshoi veten. Nga krahu ku ai ishte, unë kapa timonin e makinës dhe mbajta për disa metra në mënyrë që makina të mos binte në kanal. Pasi makina eci diku te 15 metra, unë dal. Në këtë moment, unë dola nga makina dhe pasi pash që nuk kisha dëmtime nga breshëria e armës së zjarrit, fillova të bërtas duke kërkuar ndihmë, por nuk mua afrua njerëj. Ergis Shahini e mbyti rrëfimin e tij për grupin e tuaj, duke thënë se nuk i njihte personat që i zumprit makinës me të cilën ata u thonin. Madje ai nuk pati kohë dhe mundësi të shquajë ata në atë errësirë. Ndërkohë që miku i tij kishte humbur shumë gjak dhe koha po punonte kundër tij, ashtu sikur se ndodhi, por nuk ja doli të shpëtonte i gjallë nga ky atentat. Më njëherë pas atentatit, kaluan disa automjete, por dhe ata nuk ndaluan. Pas tyre erdhi një makinë Mercedes-Benz dhe ndaloi. Ishte një djalë i ri dhe i thashë të më ndihmonte. Në këtë moment erdhi dhe fugoni i policisë. Së bashku me djalin që ndaloi me makinë dhe punonjësit e policisë, e morëm Toni Dervishin dhe e futëm në makinë dhe u nisëm për në spitalin e Durrësit. Por edhe pse e dërguam në spital dhe pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve, Toni ndroi jetë nga plumbat e marrë. Në lidhje me këtë ngjarje, në pyetje u morën edhe dy miqtë e viktimës, të cilët atë mbrëmje kishin ftuar për të festuar ditëlindjen e njërit prej tyre. Por ashtu siç pritej, ata nuk dhanë ndonjë dëshmim me interes për grupin e tuaj, përveç rrethanave se si ishin takuar. Ndërsa lajmi për vrasjen e mësuan nga televizori. Endri Egra, i njohur si Dulla, dhe Thoma Mehmetllanaj, dy persona që kanë qenë në Dark me Toni Dervishin,
tha në deklarimet e tyre pasi ata u ndan atë mbrëmje se Toni Dervishi u nis për në Durrës me Ergis Shahinin, ndërsa ata vijuan për në shtëpinë e tyre. Lajmin për vrasjen e Dervishit deklaruan se mësuan nga televizori dhe nuk ishin në dieni të problemeve të tij. Por edhe pse policia ngriti pika kontrolli me qëllim kapjen e autorëve të krimit, edhe këtë herë ata u zhdukën bashkë me errësirën e natës. Madje ndryshe nga shumë raste të ngjashme, as nuk e pantë arsyeshme që të djegin automjetin me të cilin kryen krimin. Në ndihmë të policisë vendore janë nisur dy grupe të FNSH-s Tiranë. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika kontrolli dhe vijon krehja e zonës. Paralelisht me ngritjen e postbllokeve, grupi hetues sekuestroi edhe kamerat e sigurisë në zonë. Por edhe më tej, me qëllim evidentimin e lëvizjeve të personave apo automjeteve të dyshimta që mund të kishin lidhje me ngjarjen, apo që ishin vënë në ndjekje të makinës së drejtuar nga Toni Dervishi. Në lidhje me ngjarjen e ndodhur më datë 26 shtator 2023, ku rreth orës 23:45, mbeti i vrarë shtetasit Toni Dervishi me qëllim hetimin e plotë ngjarjes, u sekuestruan njëkohësisht kamerat e sigurisë me pamje nga aksi rrugor Maminas Shijak Suk Salmon. Aksin që viktima ka ndjekur ku janë ushtruar po kështu kontrole banesash, kqyrur celular si dhe është bashkëpunuar me ZQK Interpol Tiranën për të identifikuar lidhje shoqërore të viktimës apo shtetas me të cilët mund të ketë pasur konflikte jashtë vendit. Gjithashtu, u sekuestrua në cilësinë e provës automjeti që drejtonte Toni Dervishi, Margen, si dhe dy celular të tij. Por ndërsa grupi hetues u kujdesi të gjente element kompromentues gjatë kqyrjes së pamjeve filmike në zonën e krimit, por edhe përreth, sasia e pretave të plumbave që u gjetën në vendin e krimit, të lëshuara ndaj makinës së Toni Dervishit, nuk tregoi asgjë tjetër, përveç se ashpërsisë me të cilën qicit kërkonin apo ishin urdhëruar të eliminonin në çdo kusht atë, por edhe faktin që në të gjitha të mizeri plumbash, ata u kujdesen që të qëllonin vetëm ndaj objektivit të tyre, pa lënduar pasagjerin që gjendej në krah të tij. Në lidhje me ngjarjen e ndodhur më 26 shtator 2023, rreth orës 23:30, në vendin e quajtur Lagja e Barametëve, në Salmon, ku mbeti i vrarë shtetasit Toni Dervishi, gjatë kqyrjes së vendit të ngjarjes, fillimisht u fiksua automjeti Audi ngjyrë zezë. Ky automjet rezulton i dëmtuar në anën e jashtme me vrimat të shkaktuara nga predat e armëve të zjarrit, me drejtim nga jashtë brenda, kryesisht në derën e shoferit, ku ka qenë i ulur viktima Toni Dervishi. Ku në brendësi të mjetit gjendet një bërtham prej dhe armëzjarri, ndërsa jashtë mjetit, në formë të çrregullt, gjendet në tokë 55 copë gëzhoj armëzjarri, model 56, kaliber 7.62 mm. Por pavarësisht profilit të ulët në duke që ekspozonte viktima, i cili nuk ishte shumë kohë që ishte kthyer në Shqipëri, gjetjet e grupit hetues folën për të kundërtën e jetës së tij të qetë dhe patelashe. Sipas informacioneve të mbërritura nga partneret holandezë, Toni Dervishi ishte skeduar në këtë shtet si i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike, por nuk dihet në çfarë nivelesh ai kishte qenë pjesëmarrës dhe si kishte mundur t'ia hidhte drejtësisë në këtë vend. Ndërkohë që Holanda dhe portet e saj janë të njohura si rrugë të trafikimit detar të lëndëve narkotike, por edhe si vend strehimi shumë shqiptarëve të cilët e kanë kthyer në zanat pikrisht këtë punë, ku shumë prej atyre janë eliminuar në një luftë e egër të zotrimit të pushtetit. Ndërsa disa të tjerë kanë marrë pushtetin e drogës në dorë. Viktimat të kësaj lufte, të cilat janë shpërndarë sa midis Holandës apo Belgjikës, apo edhe në kthimin e tyre në Shqipëri, siç nuk përjashtohet të jetë edhe rasti i Fation Dervishit, apo ndryshe, Toni Dervishi Margen. Nga verifikimet e deri tanishme të kryera në koordinim me homologët holandez, ka rezultuar se shtetasi Toni Dervishi Margen ka qenë i hetuar në këtë shtet për trafikim të lëndëve narkotike. Por ndërsa ky duket të jetë fati i djembe të ashtu quajtur të mirë, të cilët ruajnë një profil të papërlyer në vendin e tyre të origjinës, në këtë rast në Shqipëri, siç është edhe ai Toni Dervishit, që kishte vënë pasuri të paluajtshme pa pasur ndonjë biznes të deklaruar, e vërtetë kanë qenë të jetë krete ndryshme. Përplasjet e botës së nëndeshme të krimit, të cilat nisin jashtë, apo përfshirja e njerëzve të afërt me viktimat në punët e liga, ato që po prodhon ngrënien e kokës rrethit të tyre të ngushtë familjar, është edhe ky rasti Toni Dervishit. Dhe është ai produkti radhës i një larje sapesh në trafikun e drogës, ku i përfshir delta jetët e vllajit të tij. Një pistë kjo, që me gjasa mund të qëndroj edhe t'i shkoj për 7 më shumë versionit më të besueshëm të eliminimit të tij. Por, çfarë është kjo pistë? Dhe si humbjet në trafikun e drogës kanë prodhuar pengje, pabesi,
dhe zhdukje mizore trupash, ku të përfshir janë edhe shqiptar, midis tyre, lidhje gjakue Toni Dervishit. Por cila është anë e errët e pazbuluar e Toni Dervishit? Da ishte vrasja e tij një krim i paralajmëruar? Dhe çfarë lidhje ka ai me një përplasje të dhunshme që ka nisur në Spanjë midis vëllait të tij Fatmir Dervishi, që mban edhe mbiemrin Doda, dhe Edmir Vlashit, për një sasi të madhe droge që supozohet të ketë humbur në gadishullin iberik? Humbi e kësaj sasi e droge, që çoi edhe në mbajtjen peng në Spanjë të një tëriu shqiptar nga Lezhë dhe zhdukjen e tij, për të mos u gjetur edhe sot trupi i tij. Sipas të dhënave që ka siguruar emisioni në shënjestër, Fatmir Dervishi Doda, me banim në Shijak, vëllai Fatjon Dervishit, të vrarë së fundmi, ka qenë mik për kokë me Edmir Vlashin, si dhe pjesë të njëjtit grup kriminal që merrej me trafikimin e kokainës. Ata dukeshin mirë përsa kohë biznesi i tyre funksiononte. Por kjo misi duket se mori fund pas përplasjeve që nisën brenda grupit. Grup kriminal i cili nuk u hetua asnjëherë nga prokuroria shqiptare. Por një ngjarje ndodhur në qytetin e Malagas në gusht të vitit 2018. Duhet se e krisi një herë mirë për të mos u ngjitur më miqësinë tashmë të trazuar midis tyre. Kjo ngjarje, e cila u bë shkak që marrëdhëniet midis tyre të ktheheshin nga miqësore në armiqësore, ishte zhdukja e Tauland Malçit, shoku të ngushtë Edmir Vlashit, me të cilin ky fundit kishte kaluar dhe një pjesë të fëmirisë së tij. Mikun që Vlashi e kishte marrë me vete në Spanjë, dhe në mirëbesim, ja la një grupi të rrezikshëm kriminal, pjesë të cilit ishte edhe Fatmir Dervishi, Doda. Por ndërsa Edmir Vlashi, që mban edhe mbiemrin Marku, priste që shoku i tij Tauland Malçi të kthehej në vendin ku e kishte dorëzuar në duart e grupit kriminal, diçka duket se nuk ishte shkuar si duhet, atë fund gushti të vitit 2018. Sipas familjarëve të tij, Taulandi do qëndronte në Spanjë për një periudhë 3 mujore, por që nga data 25 gushti e këtij viti, ai humbi çdo kontakt me familjen. Do të ishte vetë Edmir Vlashi Marku, që njoftoi familjen e Taulandit se ky fundit kishte humbur kontaktet në Spanjë. Por pa dhënë detaje se në Çavethana kishte humbur kontaktet me të. Do të duheshin të kaloni pa kohë për të kuptuar se Tauland Malçi u la rob në duart e një grupi vendas kriminal në Spanjë, që merrej me trafikimin e lëndëve narkotike. Grup ku të përfshir ishin edhe shumë shqiptar. Midis tyre edhe Edmir Vlashi Marku dhe Fatmir Dervishi Doda. Dhe se ai ishte vrarë në mënyrë mizore, duke u hedhur më pas në det. Lajmin e parë për zhdukjen e papritur të Taulandit e mësoi vëllai i tij Valentini, i cili këtë kohë jetonte në Britaninë e Madhe. Ai u telefonua nga Spanja, pikrisht nga Edmir Vlashi, që e vuri në dieni se Taulandit i kishte ndodhur diçka jo e mirë, dhe se personi që kishte gisht në zhdukjen e tij ishte Fatmir Dervishi Doda. Menjëherë pasi mori këtë lajm, Valentini telefonoi familjen e tij në fshatin Tresh në Lezhë, ku e vuri në dieni për telefonatën jo të zakonit që kishte marrë nga Edmiri. Ndërkohë që fillë pas kësaj bisede, Ndok Malçi, babai Tauland Malçit, ju drejtua komisariatit më tafër të policisë për të denoncuar zhdukjen e djalit të tij. Djalim Tauland Malçi ka shkuar në Spanjë më datë 20 gusht 2018 për një periudhë qëndrimi 3 mujore. Gjatë kësaj kohe, unë u telefonova nga shoku i djalit tim i quajtur Edmir Vlashi me qëndrim në Spanjë, i cili më tha se kishte humbur kontaktet me Taulantin. Djali ishte thirrur nga Fatmir Doda nga Sukthi Durrësit por me qëndrim në Spanjë. Por vetëm pak ditë pasi kishte bërë denoncimin në komisariatin e Lezhës për humbjen e të birit, Ndok Malçi tashmë duhet të përballet me lajmin e zi se djali i tij nuk është më në jetë. Dhe këtë lajm ia jep vetë Edmir Vlashi, i cili i tregon babait të Taulandit fundin mizor me të cilin ishte përballur djali i tij, dhe njëkohësisht shoku i tij i ngushtë. Më datë 30 gusht 2018 unë u telefonova sërish nga Edmir Vlashi, i cili më tha se më 25 gusht 2018 ishte telefonuar nga Fatmir Doda. Edmiri më tregoi se Fatbardhi kishte thënë: "Mos e kërko më shokun tënd, pasi unë kam kryer punë me të dhe kam hedhur në mes të detit në Malaga." Ndok Malçi nuk mësua kurrë me lajmin e humbjes së djalit të tij. Gjithsej kohë, ai njofti policinë e Lezhës mbi atë që kishte ndodhur. Ndërkohë që vetë u thoi drejt Spanjës për të takuar Edmir Vlashin, më 4 shtator 2018. Prokuroria e Lezhës, në bazë të kallëzimit të kryer nga babai Tauland Malçit, regjistroi një procedim penal për vrasje me dashje. Edmir Vlashi e pohoi lajmin për humbjen tashmë të jetës së mikut të tij. Dhe në telefonatën që pati me Denis Markun, djalin e xhaxhajt të Taulandit,
ku edhe në këtë telefonat ai rrëfeu se autori i krimit ishte Fatbar Dervishi Doda. Por pa dhënë detaje më të rëndësishme përse Dervishi e kishte ndërmarrë këtë akt. Ndërkohë që Denisi nis një komunikim të gjatë nëpërmjet mesazheve në rrjetin social Facebook me Edmir Blashin, ku i kërkon këtë fundit të di diçka më shumë rreth Fatbar Dervishit, që kishte ndërruar mbiemrin në Doda. Mesazhe që u morën në administrim dhe nga grupi hetues i ngritur për këtë punë. Nga numri Denis Markut i kërkohet personi të shënuar me emrin Shoku i Landit. Më duhet çdo e dhëm për Fatbardhin. Mesazhi bërë këtu në orën 19:21 më datë 30 gusht 2018, ku personi tjetër i thotë: "Shok, ditëlindje nuk e kam këtu. Nesër kam takim avokatin e tij." Më pas Denis Marku i shkruan po në orën 19:22 në një foto emrin e babës, ndërkohë që personi tjetër po në orën 19:22 i shkruan: "Nesër 99% do kemi edhe të dhënat e shqiptarit tjetër." Në një tjetër mesazh Denisi i shkruan Shokut të Landit: "Fatbar dhe ka." Personi tjetër i kthen përgjigje: "Fatbar Dervishi, por e ka ndruar Fatbar Doda tash." Mëtej Denisi i çon Edmir Blashit një tjetër mesazh në orën 19:23 më datë 30 gusht 2018. Foto nuk e kund, ndërsa nga numri tjetër vjen përgjigja: "No, por them se nesër gjej se kishte fshi edhe Facebookun." Por ndërsa familja Malçi po përjetonte ditët e saj më të vështira, me lajmin e kopshëm se djali i saj ishte rrëmbyer në Spanjë dhe ishte përballur me një fund tragjik. Duket se grupi kriminal që kishte kryer ekzekutimin e Taulant Malçit, po përpiqej të krijonte mendimin e rremtë dhe të afërmit e tij, se Landi, siç edhe thërrisni shkurt Taulantit, ishte gjallë. Kështu, Denis Markut, vetëm 2 ditë pasi ishte njohur me fatin e keq të kushuririt të tij, i vjen nga një adresë false një mesazh sikur ishte vetë Taulant Malçi ai që po shkruante. Në datë 27 gusht 2018 në orën 11, ka një mesazh në telefonin e shtetasit Denis Marku nga një adresë Facebook me emër fals Floro Floro, i cili shkruan Denis. Në datë 31 gusht 2018 ora 1:26, Denisi i kthen përgjigje nëpërmjet adresës së tij Denisi Denisi, mesazh shkruesit Floro Floro: "Kush je?" Nga Floro Floro dërgohet mesazhi: "Kush o prej burgut? A kupto mos fol me emra." Në këtë moment Denisit i dërgohet SMS L, që mund të jetë gërma e parë e emrit Landi, shkurtimi i emrit Tauland. Nga Denisi Denis kërkohen të dhënat e tjera. Në orën 10:39 datë 31 gusht 2018, sa vjeç janë nëna dhe baba dhe si e ka emrin babai im? Nga Floro Floro në orën 10:40 datë 31 gusht 2018 vjen mesazhi: "Leka dhe Mariana." Theksojmë se prindrit e Denis Markut quhen Prenk dhe Dave, ndërsa prindrit e Tauland Malçit Ndog dhe Liz. Në orën 10:48 datë 31 gusht 2018 nga Denisi Denis shkruhet: "Ne jena mbledh për mor të shok, në qoftë u tall kush, ma ke borx." Vetë nëna e Tauland Malçit, Liz Malçi, në një intervistë të dhënë 2 vite më parë për emisionin Në Shënjestër tregoi se si ata familjarisht shkuan tek banesa e Fatbar Dervishit Doda në Shijak. Kjo pasi mësuan nga Edmir Blashi se ai kishte bisht në zhdukin e djalit të tyre, banesku i priti Ramazani, babai i Fatbar Dervishit. Ramazan Dervishi, që konfirmoi edhe përpara grupit hetues takimin me të afërmit e Tauland Malçit në banesën e tij. O Ramazan Dervishi, ashtu si kundërpohoi para familjes Malçi, edhe para grupit hetues, mohoi të kishte dieni për veprimtarinë e djalit të tij në Spanjë. Ndërkohë që fillë pas këtij ballafaqimi, familja Malçi tha se ata u telefonuan nga një oficer policie, që u kërkoi që të mos e shqetësonin më babain e Fatbar Dervishit, pasi ai sipas zyrtarit policisë nuk dinte asgjë për ngjarjen që kishte ndodhur djalit të tyre. Disa persona në emër të Ndok Malçit kanë ardhur të më takojnë në shtëpi, por unë nuk di asgjë lidhur mbi këtë çështje. Mua më ka marrë në telefon djali im Fatbar Doda nga Spanja dhe më ka kërkuar numrin e një funksionari të policisë. Zhduki i mikut të tij Tauland Malçi, të cilin ai e kishte lënë në Besë në Spanjë, vendosi të parin përpara përgjegjësisë, vetë Edmir Blashin, i cili, me të mbërritur në Lezhë, u thirr nga grupi hetues për të dhënë dëshminë e tij lidhur mbi këtë ngjarje. U ai konfirmoi para oficerit të policisë gjyqësore takimin që Tauland Malçi pati në Spanjë me Fatbar Dervishin. Un kam njohje fëmirie me Tauland Malçin pasi jemi nga i njëti fshat, Tresh, në njësinë administrative Zejmen Lezhë. Ne kemi shkuar bashkë në Spanjë në Malaga rreth orës 11 të datës 22 gusht 2018. Po jemi akomoduar në një hotel në qytezën Fungirola. Këtu do të qëndronim 10 ditë për pushime. Gjatë kësaj kohe shoku im Taulanti më ka thënë ta shoqëroje në qytezën Sihuela të Granatës pasi do të takohej me Fatbar Dervishin.
Kur kemi shkuar atje, jemi takuar me personin në fjalë ku ai na tha ta ndiqnin nga pas me një automjet që e kishin marrë me qira. Fatbar Dervishi ishte ndërkohë me një shtetas spanjoll. Gjatë rrugës makina e Dervishit ka ndaluar ndërkohë që Taulanti hipi në automjetin e tij. U nuk theva por në Malaga. Por ndërsa priste që Taulanti të kthehej, kjo gjë nuk ndodhi kurrë. Dhe ai se pa më shokun e tij, të cilin tha se e kishte lënë në makinë në shoqërinë e Fatbar Dervishit dhe një shtetasi spanjoll për të cilin nuk dha njohje. Gjatë marrjes në pyetje, Edmir Blashi rrëfeu edhe për lidhjen e tij me Fatbar Dervishin. Me Fatbar Dervishin njihem që nga viti 2010, ku kemi qenë në burg të dy për një kohë të shkurtër, ku nuk është se kishim ndonjë shoqëri. Nga viti 2010 deri në korrik të vitit 2017 nuk e kam takuar. Më pas jemi takuar në Spanjë, ku dhe kemi mbajtur kontakte me njëri tjetrin. Në Spanjë unë këtë herë kisha shkuar vetëm për pushime dhe për asnjë lloj pune tjetër, ndërkohë që nuk kam dieni se me çfarë pune merrej Fatbar Dervishi. Ndërsa për sa i takon njohjes mes Taulant Malshit dhe Fatbar Dervishit, njohja mes tyre është bërë nga unë. Por nuk e di se me çfarë është marrë Taulant Malshi në Spanjë dhe nuk kam dieni për ndonjë konflikt të mundshëm që mund të ketë pasur. Por edhe pse Edmir Blashi dha të dhënë mbi Fatbar Dervishin, ai nuk tregoi asnjëherë për arsye të vërteta që çuan në zhdukjen e shokut të tij të ngushtë. Edhe pse përpiqej që çdo takim me të apo të Taulantit me Fatbar Dervishin t'ia linte në dorë rastësisë. Vet Fatbar Dervishi i shpëtoi prej shumë kohësh policisë. Ndërsa ishte në kërkim, ai vazhdonte të shëtiste i lirë në Shqipëri. U deshin ngjarje me motive gati ordinere, që një ditë ai të binte në pranga. Ai u arrestua më 20 janar 2022. Vetëm 3 vite e 6 muaj pas zhdukjes së Taulant Malshit. Pasi më 3 janar të këtij viti, plagosi në dhomën e një hoteli në autostradën Tiranë-Durrës të dashurën e tij, të cilën e qelloi me pistolet në shpatull, në një ngjarje të cilën kjo e fundit e cilësoi aksidentale, por që i kushtoi pranga të dashurit të saj. Ngjarje kjo e ndodhur vetëm pak ditë pasi Fatbar Dervishi ishte kthyer nga Spanja. Fatbar Dervishi aktualisht ndodhet në burg pas ekstradimit nga Spanja, pasi gjykata e rrethit gjyqësor Durrës i caktoi masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale plagosje rëndë në kushtet e tronditjes së fortë psikike dhe prodhim dhe mbajtje pa le armëve luftarake dhe municionit për plagosjen e së dashurës. Në ditët e para të vitit 2022, Fatbar Dervishi plagosi të dashurin 23 vjeçare nga Durrësi në një dhomë hoteli teksa po festoni së bashku vitin e ri. Pas plagosjes në hotel, 32 vjeçari u largua nga vendi i ngjarjes. Në atë kohë plagosura e shfaqsoi Dervishin duke deklaruar se ishte një ngjarje padashje, po në gjykatën e Durrësit vijoi gjykimi ndaj tij për plagosje të lehtë. Dervishi gjithashtu ka qenë i përfshirë në një grup kriminal në Spanjë ku është dënuar për pastrim parash. Grupi hetues gjithsesi beson se autori i vrasjes më të fundit të ndodhur mbrëmjen e 26 shtatorit 2023 në fshatin Katun Sukth, të Fatjon Dervishit. Vëllai i Fatbar Dervishit është Edmir Blashi, i cili dyshohet se e ka kryer këtë ekzekutim si hakmarrje ndaj ish-mikut të tij Fatbar Dhoda, që thuhet se është rrëmbyesi dhe torturuesi i Taulant Malshit, si dhe pas prishjes së pazareve të drogës që Blashi kishte me Dhodën, që nga koha kur punonin së bashku në Spanjë, ku Taulant Malshi u la peng në duart e një grupi kriminal me origjinë kurde për një sasi droge me vlerë 500.000 euro, që më pas rezultoi se u zhduk dhe solli eliminime edhe në radhat e shqiptarve. Aty ku mendohet se Fatbar Dervishi kërkonte Edmirit paratë e drogës, por ky i fundit nuk ja pagoi. Dhe për këtë arsye, vendosi të zhdukte Taulant Malshin. Edmir Blashi u ekstradua nga Spanja në Shqipëri, pra i mundi të dalë nga burgu në muajin korrik të këtij viti, ku thuhet se fill pasi u lirua i dyshohet se organizoi vrasjen e Toni Dervishit, ndërkohë që hetuesit besojnë se aktualisht ai ndodhet jashtë vendit. Policia dyshon se vrasja e Toni Dervishit marrë gjenë zanafillën e katë ke shkuara kriminale vllajt viktimës Fatbar Dervishi, i cili mban edhe mbiemrin Doda dhe që aktualisht ndodhet në burg. Në Spanjë Fatbar Dervishi ka qenë pjesë e një grupi kriminal që merre me narkotik, por edhe me vepra të tjera penale, si armbajtje, pastrim parashe të tjerë. I veshur si policia i ka bastisur disa magazina droge në Spanjë që përdoreshin nga grupet rivale. Dervishi gjithashtu ka qenë i përfshirë në një grup kriminal në Spanjë ku është dënuar për pastrim parash. Emri i tij del si person i implikuar edhe në zhdukjen e një shqiptari të identifikuar si Taulant Malshi në vitin 2018. Ndok Malshi, babai i Taulant Malshit, u nda nga jeta me brengën, pa e mësuar kur fatin e vërtet të djalit të tij. Ndërkohë që familja Malshi nuk pati më kur kontakte me Edmir Blashi, dhe ka dyshimet e veta lidhur mbi të dhe rolin e tij në rrëmbimin dhe zhdukjen e njeriu të tyre. Ndërsa ky i fundit, në një lidhje direkte me emisionin në shënjestër, tha se ishte i gatshëm të përballej me Fatbar Dervishin
lidhën mbi zhduken e Tauland Malshit. Unë Taulandin kam marrë në Spanjë në gusht. Përse Tauland Malshi unë gjitë në automjetin e Fatbar Dervishit nga Sukfi? Jo, mëra, të pytje është dështje bëhet landit, pëse është në gjitë në të makinë, jo mu. Pytja ime e fundit, Edmir, jeni ju i gatshëm të përbaleni me Fatbar Dervishin në prokurori për çështjen e Tauland Malshit? Lënia peng në duart e kulbe dhe zhdukja e Tauland Malshit në Spanjë. Vrasja më pas e Toni Dervishit në Shijak. Përfshirja e vëllait të tij Fatbar Dervishit Dota në grupet e narkotrafikut. Dhe përplasja e këtij të fundit me Enir Blashin. Janë vetëm disa nga episodet e telenovelës së përgjithshme. Të tashmë, miqve të kthyer në armiq. Histori horror, në të cilën në një farë mënyrë ka investuar edhe prokuroria shqiptare, e cila pothuajse nuk e ka hetuar as pak zhduken e Tauland Malshit në Spanjë. Seri e radhës, që solli edhe pse jo, eliminimin e Toni Dervishit në Shqipëri, sag që tashmë sapo ka nisur dhe nuk i dihet ende fundi.